Strukturat e sigurisë dhe rendit në qarkun e Tiranës kanë ushtruar kontrole të befasishme në disa zonat e Tiranës. Deri më tani, kanë bllokuar 187 automjete, janë sekuestruar 10 armë zjarri të llojeve të ndryshme, si dhe 10 armë të ftohta. Janë arrestuar në kushtet e flagrancës 4 shtetas për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike duke sekuestruar një sasi prej 100 gram, si dhe 20 doza kanabis në afërsi të shkollave. A një report ka ndjekur operacionet e kontrollit të forcave të ndërhyrjes së shpejt dhe patrullave Shqiponia në sheshin Ën Tereza pran korpusit të universitetit. Gjarjet kriminale të cilat tronditën kryeqytetin kohët e fundit dhe jo më shumë se 10 ditë më parë janë shënuar së tepërmi. Me një urdhër të posaçëm të drejtorisë së policisë së shtetit, ministrisë së brendshme, gjithë territori i Shqipërisë të kaloi në sit. Siç mund ta shikoni nga pamjet që janë pas krave të mi, ky është një operacion i cili po zhvillohet nën kujdesin e forcave ndërhyrjes së shpejt, repartit RNA dhe njësisë së komisariatit numër 1. Qytetarët, me sa duket, nuk shprehin kundërshtim ndaj këtyre kontrolleve, dhe pse janë kontrolle të cilat të paparalemëruar në mënyrë të befasishme kalojnë në sit automjetet shtetasit, por dhe heqjen e xhamave të zi, të cilët ligjërisht në Shqipëri janë të ndaluar të përdoren. Burimet nga policia e Tiranës konfirmojnë për një report se këto kontrole do të vazhdojnë gjatë gjithë muajit mars, të shtrirë në një frekuencë prej 24 orësh në të gjithë territorin e qarkut.